الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاتر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون الله الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام على رسول الله الصلوات سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو العلي العظيم يا رب ذا الجلال سبحان الله سبحان الباقي دائما الحمد لله
رب العالمين تعالى شأنه الله أكبر. الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الله
أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم دشور نزامرك سيكورون أسكوش نكتدا بش نهر مسومت با لنباف شابرتي رسول الله وشني هر مسومت با لنباف شابرتي رسول الله سلام تبين ترويتنا يا رسول الله سام كمر مالي مدفع يا حبيب الله شمبل ترام أمير يا نبي الله يا رسول يا حبيب يا نبي الله سلام تبين ترويتنا يا رسول الله سام كمر مالي مدفع يا حبيب الله شمبل ترام أمير
يا نبي الله يا رسول يا حبيب يا نبي الله كريت أمتي تتباسون E gjithë bota folin mirë për ty Emri të zanin e jeshon Dhe prajo të ashtë sunetion Emri të zanin e jeshon Dhe prajo të është suneti jon Selam të bëjnë troje tona ja Resul Allah Sa më ka marrë malimet pa ja Habib Allah Shëmbëll tyra më e mirë Ya Nabi Allah Ya Rasul Ya Habib Ya Nabi Allah Selam të bëjnë troje tona Ya Rasul Allah Sa më ka marrë malimet pa Ya Habib Allah Shëmbëll tyra më e mirë, ja Nabi Allah Ja Rasul, ja Habib, ja Nabi Allah Allahu Akbar, Allahu Akbar لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد Uzgjovan sot pram pozgjovan Me emrin të nditën filovan O zoti tokës dhe i qjelit Me zemër thash falemin derit O zoti tokës dhe i qjelit Me zemër thash falemin derit Unë isa në rrugët e jetës Unë dalë nga një shtrat prejt vërtetës U luta për paqë në bot Buzam qeshi syrim pikoj lot U luta për paqe në bot Buzam qeshi syrim pikoj lot Kush e haroj syrin E haroj dhe lotin Kush se një u vetën Se një u azotin Kush ati lutën Jam falë gjdo gjynam Thuj njërë me zemër La ilaha illallah La ilaha illallah Unë isa në rrugët e jetës Unë dalë nga një shtrat prejt vërtetës U luta për paqë në bot Buzam qeshi syrim pikoj lot U luta për paqë në bot Buzam qeshi syrim pikoj lot
كشاري سيرين إنهاري ذلوتين كشاني أوغاتا سنيا وزوتين كشاتي لوتا يا فالزا جنا ثوين يرمى زمر لا إله إلا الله لا إله إلا الله كشار يسيرين إهار يذلوتين كشين يوبيتا سنيوه وزوتين كشاتي لوتا يا فالزا جنا ثوين يرمى زمر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا Zotit lut ju dhe i beso rrugës ti mos ju largo për vestit jetër nuk ka la ilahe illa Allah për vestit jetër nuk ka la ilahe illa Allah Zoti dashur ti të madhëroj me Nëse la ti shpëtim do Jeto ti si musliman Dash gjenetin për me pa La ilahe illa Allah Dash gjenetin La ilahe illa Allah Allahu Akbar Allahu Akbar La الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أمرن الله جدوبون تنبور أفلويم. Përshëndetjet tona më të sinqerta për Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam i dërgojmë. Për familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ndjekin. Të nderuar vëllezër e motra besimtar, falenderojmë të Madhin Allah për begatitë e tij të panumërta që na ka dhuruar. I modhi Zot Gjelle Shanuhu në Kur'an thot: Wama bikum min ni'metin femin Allah. Nuk keni ndonje begati të cilën e gëzoni, vetëm se ajo është prej të modhit Allah subhanahu wa ta'ala. E muaji që sa po kaluam të ndëruar besimtar ishte njëndër begatit e paqmuara të modhit Zot Gjelle Shanuhu. Nga se ishte muaji i ibadeteve të veçanta, muaji i sakrifices, muaji i solidaritetit, i shpërblimeve të mdha, ishte muaji i faljes e i reflektimit. Kur themi se ishte muaji i adhurimeve të veçanta, e kemi për qëllim dëruar vëllezër se agjerimin cilin e bëm në Ramazan ishte i veçantë. Ndonë se besimtarët, edhe mirë, besimtarët e devotshëm agjerojnë edhe jashtë Ramazanit. Mirë po, agjerim sikur në Ramazan nuk ka jashti, për faktin se nuk kemi një muaj Ramazan të pandër, nuk kemi një muaj agjerim të pandërprerë, dhe agjerimi Ramazanit është obligim, e agjerime tjera janë agjerime vullnetare. E njeriu nuk mund të afrohet të Zotit me diçka më të mirë sesa me obligimet që i kryjmë ndaj tij. I madhi Zot në një hadith kudsi thot: Ma të qarrabe i leje abdi bi shejin e habbe i leje mimma ftaradhtu alej. Nuk ka mundësi që robi im të më afrohet me diçka më të dashur sesa me atë çfarë e kam obliguar. Pra, çfarë do vepër të mirë që ne mundohemi të bëjmë, nuk mund të afrohemi të Zotit me të më shumë sesa që t'i kryejm obligimet e tij. Andaj muaj Ramazan ishte muaj i veçantë për shkak se agjerimin obligim e kemi vetëm në këtë muaj. Ishte i veçantë ndëruar vëllezër ky muaj për shkak se ibadetin e namazit nafile, ibadetin e teravive që e kishim në Ramazan nuk mund ta kemi jashtë Ramazanit. Ndonë që besimtarët falin na file, po nuk do të mund të falen si u falin në Ramazan. Muaj dëruar vëllëzër Ramazan ishte i veçantë, edhe soj përket lëmushës, sadakos. Besimtarët vazhdojnë të japin sadaka dhe ashtë Ramazanit, mirë po sadakoja Ramazanit ishte i veçantë. Sadakatul fitri që e ndonë, që e ndërëm të gjithë ne, është i veçantë, andaj me të drejtë themi se ne kaluam një muaj të veçantë të adhurimeve. Muaj Ramazan, dëruar vëllezër, ishte muaj sakrifices. Në këtë muaj, pas që u ndalëm për hir të Zotit nga ushqimi edhe pija, ne kaluam kohë si asnjë muaj tjetër në adhurimet e tjera. Ne kaluam kohë në xhami, ne kaluam kohë në namaz, ne kaluam kohë në leximin e Kur'anit. Ne, dëruar vëllezër, sakrifikuam në këtë muaj prej kohës ton, prej mundit ton, prej pasuris ton, sakrificë e cila nuk mund të bëhet jashtë këti muaj. Tër kjo për të manifestu dashurin, respektin dhe për ulljen ton dhe i të madhët Zot. Ndëruar vëllëzër, muaj Ramazan ishte muaj i solidaritetit. Ishim dëshmitar të tër atyre shuajtave, të tër atyre shuajtave që i shpërndam në këtë muaj. Si që ishim dëshmitar të gjithë atyre iftareve, që i organizuam, qoftë me familjet tona, qoftë me gjematin ton, qoftë me hoxhallarët ton, qoftë me shtresat të ndryshme të shoqërisë. Pra ishte muaj i solidaritetit edhe në këtë aspekt. Ishte muaj i solidaritetit
nga se shumë familje nevojtore në këtë muaj u ndihmuan. Sa pak më ushqim ndom për njëri tjetrin gjatë këtij muaji. Sa i semuari u ndihmua, sa nxënësi e studenti u përkrah, sa nevojtarit ju dha krahu. Të gjithë ne, pa përjashtim, dham sadakatul fitrin, që askush sot të mos mbetet pashtruar sofrën e bajramit. Tër kjo, të ndëruar vëllezër dhe motra, shpërfaq shpirtin e solidaritetit të theksuar në këtë muaj, andaj me plot të drejt themi, se muaji i Ramazanit është muaji i solidaritetit të pashembull. Ky muaj, ndëruar vëllezër dhe motra, është muaj i shpërblimeve të mëdha. Çdo vepër ose çdo vepre ne ja dim shpërblimin. I madhi Zot subhanahu wa ta'ala në një hadith kudsi thot: "Kullu hasanatin bi ashri amthaliha ila 700 dha'fin wa sawmu li wa ana ajzi bihi." Çdo vepër e mirë shpërblen Zoti atë nga 10 fish deri në 700 fish. Varsisht prej njetit, varsisht prej punës që krymë. I madhi Zot ka caktuar se çdo vepër me rahmetin e tij do ta shpërblej nga prej 10 fish deri në 700 fish. Mirë po të ndëruar vëllezër, kur vije fjala për agjerimin, Zoti thot: "Wasawmu li wa ana ajzi bihi." Agjerimi është ekskluziv për mua dhe un ekskluzivisht do të shpërblej për të. Kemi një hadith të ngjashëm me këtë që Zoti tregon se e ka veçuar agjerimin. Allahu në këtë hadith kutsi thot: "Kullu amel ibn Adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi." Çdo punë e birit të Ademit është për veten e tij, me përjashtim të agjerimit ai është i imi dhe unë do shpërblej për të. Andaj të ndëruar besimtar, ajo çka do të na mahnit në aspektin pozitiv në ditën e gjykimit, në ditën kur do të dalim para të Madhit Zot për të dhënë llogari, do të na çudit shpërblimi i agjerimit që do ta gjejmë te i Madhi Zot xhelleshanuhu. Për çfarë arsye? Se çdo vepër po ja dim se sa e ka shpërblimin, kurse me bujari i të gjithë bujarëve, i Madhi Zot subhanahu wa taala po thot agjerimi është i veçantë për mua dhe unë veçanërisht për të do të shpërblej. Ndërmuar vëllezër, kaluam muajin e faljes. Ky muaj ishte muaj faljes. Nga natyrshmëria jonë njerëzore, ne jemi rob gjunahqar. Ne nuk mund ta kalojmë jetën pa mëkatuar. Zoti në këtë formë na ka kriju. Mirë po, i Madhi Zot prej rahmetit të Tij ka veçuar kohë të caktuara, momente të caktuara në të cilat Zoti i falë robrit e ti, e s'ka dyshim se muaj Ramazan është njëra prej kohëve me të veçanta në të cilën Zoti i falë robrit e ti. E ne, posa dolëm nga ky muaj, hadithet cilat flasin për mshiren dhe faljen e Zotit në Ramazan janë të shumta. Prej tyre që i kime dëgjuar edhe gjatë Ramazanit, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men sama Ramazane imanen wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kushdo që agjeron Ramazanin me besim në Zotin dhe me llogari në shpërblimin e tij, i falen mëkatet e kaluara. Hadith tjetër prap për Ramazanin thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Men qama Ramazane imanen wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kushdo që falë namazin e teravive në Ramazan me iman në Zotin dhe me llogari në shpërblimin e tij, i falën mëkatet e kaluara. Dhe hadithi i tretë që flet në këtë kontekst, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Men qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kushdo që në natën e Kadrit falet, në natën e Kadrit e ngjall me adhurim e ibadete e dua, atina i falen me katet e kaluara. Andaj të ndëruar vëllezër, ne kaluam muajin e faljes se ishte muaji Ramazan. Ndëruar besimtar, ajo për cilën do të flasemi, do të ndalemi pak më gjatë, Ramazani ishte muaji i reflektimit. Nëse ne kemi kaluar një Ramazan të mirë,
një Ramazan qysh duhet, ne duhet të reflektojmë në jetën tonë. Allahu subhanahu wa ta'ala në ajetin e agjerimit është interesant se na thret neve duke thënë: Ja ejuhalladhina amanu kutiba alejkumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, të ndëruar besimtar, kur Zoti thret me këtë thirrje, o ju që keni besuar, çfarë kuptimi ka kjo thirrje? Kjo thirrje të ndëruar vëllezër besimtar e ka kuptimin që Zoti po na thret çdo njonin prej neve veç e veç. Për shkak se po na thret me cilësinë tonë, o ju që keni besuar. Dhe në momentin kur Zoti na thret neve, ai ose do të na urdhërojë për diçka që është e mirë për ne, ose do të na ndalojë nga diçka që është e dëmshme për ne, ose do të na njoftojë për diçka që është e rëndësishme për ne. E në këtë ajet Zoti na ka urdhëruar me një urdhres dhe na ka treguar diçka që është e rëndësishme për ne. Dhe urdhri është: Kutiba alejkumus siyam. O ju që keni besuar, ju është bërë obligim agjerimi. Po na tregon sikurse që ishte obligim edhe për ata që ishin para jush, por nuk jemi ymeti i parë që agjerojmë. E pastaj e tregon Allahu subhanahu wa taala arsyen pse është bërë obligim ky agjerim për neve dhe për ata që ishin para nesh. Ky obligim nuk është bërë që ne të durojmë eti ose të durojmë urije. Jo, ky agjerim u bë obligim që ne të bëhemi të devotshëm, që ne të reflektojmë, që ne të bëhemi më të mirë. Andaj të ndëruar vëllezër, në këtë kontekst edhe hadithin e pejgamberit alayhis salam e kemi që është shumë i drejtë për drejtë. Ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Men lam yada qawl az-zuri wal 'amala bih falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Kushdo që për juve nuk e lën fjalën e keqe dhe veprën e lig, Zoti nuk ka nevojë që ai ta braktisë, ta lën ushqimin edhe pijen. Pra nderuar vëllezër, ky hadith na tregon se nëse ne nuk reflektojmë në Ramazan, nëse ne nuk bëhemi më të mirë, nëse ne nuk bëhemi më të devotshëm, Zoti nuk ka nevojë që ne ta lëm ushqimin edhe pijen. Tash pyetja është: çfarë ose kush është njeriu i devotshëm? Kush prej neve është i devotshëm? Si ta dim? Për këtë mund të kemi ide, mund të kemi mendime nga njerëz nga më të ndryshmet. Mirë po, i devotshëm, të nderuar besimtar, është ai njeriu i cili ruan relacionin me Zotin, po të njëjtën kohë e ruan relacionin edhe me njerin. Ka raporte të mira, si duhet, me krijuesin dhe ka raporte të mira me krijesat. Ndryshe, nuk ka mundësi njeriu të jetë i devotshëm. Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur hadithi i Gjibrilit, kur pejgamberin alaihi salatu wasallam e pyet me Islam, çka është Islami? Çka është nënshtrimi ndaj Zotit? Cila është raporti në mes njeriu dhe krijuesit? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përshkruan këtë raport në mes neve besimtarëve dhe Allahut subhanahu wa taala, se ne këtë raport e ruajmë me pesë shtyllat e Islamit. E pejgamberi tha: Këto raporte ruhen me shahadet, me besim në Allah dhe me dëshmin shahadetin, me faljen e namazit, me dhonjen e zeqatit, me agjerimin e Ramazanit dhe me shkuarjen në haqj për atë i cili ka mundësi të bëjë një ultim të tilë. Në ruar vëzër, nëse njeri u ka këto pes cilësi, është për atyre që dëshmon shahadetin, e faljen namazin, për atyre që jep zeqatin, agjerën Ramazanin dhe e kryen haqjin, ky njeri për neve, ky njeri në peshorën e Islamit, ky njeri është për njerëzve të devotshëm. Mirë po, a ndalet devotshmëria këtu? Jo, të nderuar vëllezër. Nëse njeriu i rregullon raportet me të madhin Zot subhanahu wa taala, mirë po, nuk kujdeset me raportet ndërnjerëzore, devotshmëria e tij është e mangët. E për këtë e kemi argument fjallën e pejgamberit alaihi salatu wasalam, të cilën e transmeton Ebu Hurejra radhiallahu anhu, ku pejgamberi alaihi salatu wasalam i pyet shokët e vetë, dënë që t'ja u përmisoj një perceptim sa i përket devotshmërisë. I thot: E të drunë me lëmuflis, a e dini se kush është i falimentuari? Qëfar është i falimentuari? Sahabët i than: El muflisu fina men lejse lehu dirhemun wala meta.
I falimentuar në mesin ton është ai i cili nuk i ka mbetur asgjë nga pasuria. Kurse pejgamberi i tha jo, kjo është ai përket dunjos, el muflisu min ummeti men yati bi salatin wa sawmin wa zakah. Men yati yawm al qiyama bi salatin wa sawmin wa zakah. Muflis ose i falimentuar në ummetin tim nuk është ai i cili nuk ka asgjë nga kjo dynjë ose nuk i ka mbet asgjë nga kjo botë. Mirë po pejgamberi tha i falimentuari është ai njeri i cili në ditën e gjykimit vije me namaz, vije me agjerim, edhe vije me zeqat. Do thot raportet me Zotin i ka rujt mirë. Mirë po në raport me njerëz, qysh është sill, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, walakin قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا. مير بو كنيري نرابورت من نيرز ديكا اكاشور اكا برؤول ديكا تيتر پر ديكا تيتر كاشبيف پر ديكو تيتر يكا نغرن پاسورين پات دريت ديكو يكا مور يتن ديكا اكا قديتور اكا سلموار پرو يكا هين حق نيرز وي كنيري كا أرد مي ويبرات ميرا në raport me Zotin, po në raport me krijesat, në raport me njerëzit nuk ka qenë mirë. Thotë dhe prej tash në ditën e gjykimit vijnë këta njerëz, të cilët ju ka hyrë në hak dhe i morën prej të mirave të tij. Deri sot ja morën të gjitha të mirat, dhe në momentin kur ja morën të gjitha të mirat nuk kanë më çfarë të morën dhe fillojnë të ja lënë gjunohet me katet e tyre për shkak që me morë hakun e tyre, s'kanë që ka morën ilon për gjinohave tina. Dhe kënë njeri, para se me fillu logaria ti para Zotit, ishte me namaz, ishte me agjerim, ishte me veprat mira, mirë po tani, kur po del para të modhët Zot, po del me plët mangësi, atëherë, thot pejgamberi, alihi salatu vë selam, ky është i falimentuar i vërtet. Ndëruar vëzër besimtar, nga kë hadith kuptojmë këtë, që njeriu nëse dëshiron të jetë i devotshëm, e agjerimi ishte synimi i devotshmërisë, duhet t'i ketë parasysh këto dy relacione. Relacionin me Zotin, nga se s'mundesh me konë i devotshëm pa këtë relacion, po duhet t'a kesh parasysh të relacionin me robin, nga se nëse je mirë në relacion me Zotin, po nuk je mirë në relacion me robin, prapë ti nuk je i devotshëm, nga se kështu na ka mësu i madhi Zot, dhe kështu na ka mësu pejgamberi alihi salatu vesselam. Ndëruar vëllezër, dhe relacioni i tretë, i cili na bën të jemi të devotshëm, është edhe njeriu të jetë i mirë me ambientin dhe me tërë atë çfarë rrethojnë, nga se kjo të ndëruar vëllezër nuk është punë e vogël. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka thonë el imanu bid'un wa sab'una shu'ba, afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq. Thot pejgamberi alayhi salam, imani është 70 e disa shkallë, 70 e disa degë. Me e larta e saj është fjala la ilaha illallah. Mirë po edhe heqja e pengesës nga rruga është pjesë e imanit. Andaj vëllezër besimtar, heqja e pengesës, çfarë do natyrë qoftë ajo, heqja e mbeturinave nga rruga, heqja çdo lloj pengese nuk është punë e mirë. Do si do, mirë po është pun prej imanit e ka cilësu pejgamberi alayhis salam. Andaj nëse dëshirojmë të jemi nga ata të devotshmit, duhet ta kemi parasysh edhe këtë realicion. Andaj ndëruar vëllazër, po rrumbullaksojmë këtë që e tham. Ne jemi në një muaj të cilin Zoti e bëri që ne të reflektojmë. Dhe nëse ne dëshirojmë që Ramazani jonë të jetë Ramazan si duhet dhe ta arrij qëllimin e ti, duhet të shohim në veten tonë se a kemi mund të reflektojmë diçka, a jemi përmirësuar në raport me Zotin, në raport me njerin, në raport me ambientin. Nëse ka ndonë ndonjë përmirësim i çfarë do natyre qoftë ai, kjo është shajë se Ramazani i ka jep frytin e vet. Nëse ne kemi hyrë në Ramazan, kemi agjëruar 30 ditë, kemi falë namaz të ravive 30 ditë, kemi dhonë sadakon e fitrit, e kemi nëzirë zëqatin, kemi bo veprat mira, mirë po ne nuk kemi reflektu asgjë, dhe jemi si që kemi qenë para Ramazanit, kjo nuk është shenjë e mirë se Ramazanit nuk e kryti
atë qëllim për cilin Zoti subhanu teala urdhnoi, Zoti e bëri obligim për neve që ne të bëhemi të devotshëm, pra të reflektojmë e të bëhemi më të mirë. Pikë rëndësishme të ndëruar vëllezër besimtar, në Ramazan është edhe kjo. Ne të ndëruar vëllezër e krytëm një obligim. Dhe obligimi ishte madhështor. Shpërblimi për të është i paparamendueshëm. Mirë po si do të jetë çështja gjendja e besimtarit? A mjaftohemi ne e krytëm Ramazanin dhe mos na interesoj? Jo, besimtari i vërtet, besimtari i mirë, pasi që ta kryen obligimin, pasi që ta kryen një vepër të mirë, gajlohet. Edhe e ka ndërmend dhe e ka për zemër që ajo është pranuar kjo vepër ajo. Pse? Nga se i madhi Zot subhanahu wa taala në Kur'an thot innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allahu pranon nga të devotshmit. E kemi një shembull shumë të mirë që mund të marrim për të shembull, e aja është shembulli i pejgamberit ton Ibrahim alayhi salam. Kur Ibrahimi ndërtoj, apo rindërtoj qabën, bashkë me djallin e ti Ismailin, ata ishin të devatëshëm, edhe ishin, edhe përkryen një punë, jashtë zakonisht të madhe, që është ndërtimi i qabës, po në momentin kur e përfunduan, a thanë që ne e përfunduan dhe mos interesuoshim për të, shikoni se si na e rrefen Allahu subhanahu wa ta'ala gjendjen e Ibrahimit bashkë me birin e ti Ismailin, kur e kryte një punë të madhe. Zoti i madh në Kur'an thot: "Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'il, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Dhe kur Ibrahimi me dëbirin e tij e ndërtuan çabën. Ibrahimi me dëbirin e tij Ismailin e ndërtuan çabën. Çka thon pas këtë punën? "Rabbana taqabbal minna." O Zoti jon, pranon nga ne. "Innaka antas samiul alim." Nga sa më të vërtet ti e ai që dëgjon dhe ti e din hollësisht veprën që ne e kemi kry. Pra Ibrahim alayhissalam, pasi që veproi një vepër të mirë, ju lut Zotit që atë ta pranoj. Kështu ishte edhe pejgamberi ynë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Çfarë u thoshte besimtarëve pasi që e kryetën obligimin e agjerimit? Pejgamberi alayhissalam kur takonte besimtarët sahabët, i thonte taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal. Allahu pranoft nga ne dhe nga ju çdo vepër të mirë që e bëm në Ramazan. Andaj vëllezër besimtar, edhe ne me këtë lutje themi: O Allah, këto vepra që na mësove ti bëjmë të mira, na mëso të reflektojmë, po dhe na i prano prej neve, innaka antas samiu du'a. Sekondimi të nderuar vëllezër, e kuptoj mirë edhe fjalën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili tha: Lisaimi farhatan, agjëruesi i ka dy gëzime. Farhatun hina yafturu wa farhatun hina yalqa rabbahu. Agjerusi ka dy gëzime. Një gëzim e ka kur ta përfundon agjerimin. Pse gëzohet besimtari kur ta përfundon agjerimin? Se Zoti i mundsoi që ta kryejë një obligim madhor. Zoti i mundsoi që të merr shpërblime madhore. Zoti i mundsoi që të reflektojnë në këtë Ramazan, andaj besimtari me të drejtë gëzohet, siç po gëzohemi ne sot, siç jemi orë në xhami sot për ta shprehur, për të shprehur Allahut falënderim dhe për t'u gëzuar me këtë mirësi të Zotit që na mësoi Allahu të jemi prej robëve agjërues në këtë muaj. Dhe e dyta, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa farhatun hina yalqa rabbahu, dhe një gëzim e ka besimtari kur do të takojë Zotin e tij. Pse këtë gëzim? Për shkak se do të gjej prej shpërblimeve çka mendja nuk ja ka marr për shkak të agjërimit që e ka bën. Andaj nderuar vëllezër besimtar, e falenderojmë të madhin Zot që na mundsoi të agjerojmë Ramazanin, që të falemi në këtë Ramazan. E lutëm Zotit që të na mundsoi të arrijmë edhe Ramazanat të tjerë. Siç i lutëm Zotit që çdo kush prej neve, prej antarëve të familjeve tona, që nuk kanë mund të agjerojnë, Allahu ja u mundsoft të agjerojnë, nga se kur t'i thrasim ata për agjerim, nuk i thrasim për ndonjë interes, mirë po i thrasim për të marë pjesë në këto shpërblime madhore. E lusim të madhin Zot subhanahu wa ta'ala në këtë ditë të begatër të Bajramit, që Allahu subhanahu wa ta'ala të na i pranoj të gjitha veprat e mira të Ramazanit. Allahu na i pranoft lutjet, na i realizoft të gjitha lutjet që i bëm në Ramazan. Me katet tona Allahu dhe të prindërve ton Allahu na i falë, dhe na mundsoft të reflektojmë dhe të përmirësohemi dhe të
dhe të bëhemi më të devotshëm, kështu të arrim synimin e agjërimit e që është që ne të bëhemi rob të devotshëm. E thash këtë, e lus Allahun subhanahu wa ta'ala të na mëshiroj të gjithëve bashk. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, huwa Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن القرآن هدى للناس هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم.
Kur shpirtin ma mundin, dhimbjet në këtë bot, forcen une marrë nga ty o fuqi plot. Kur shpirtin ma mundin, dhimbjet në këtë bot, forcen une marrë nga ty o fuqi plot. Emri Allah, ma i madhi emër, zemra më qetësohet, kur e thras me zemër. Emri Allah, ma i madhi emër, zemra më qetësohet, kur e thras me zemër. Emri Allah, ma i madhi emër, zemra më qetësohet, kur e thras me zemër. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la nuk besohej, e kur zjarja dhurohej, më të vjetrin se nderonin, e të varfrin e nënçmonin, më të vjetrin se nderonin, e të varfrin e nënçmonin. Në atë kohë, kur femra nuk shmohej, si njeri ajo zvlerësohej, e varosnin për së gjalli, o Zotë, qëfar të meri e qëfar hali, e varosnin për së gjali,
O Zot, çfarë të merje, çfarë halli E mandej, zbriti Kurani Erdi Islami, erdi drita Të vërtetën e sqaroj Dhe këtë gjendje ndryshoj Të vërtetën e sqaroj Dhe këtë gjendje ndryshoj Urdhroj femrat arsimohej Ajo duhet edukohet Aji femrën e larsoj Ase si nuk e dëmtoj Aji femrën e larsoj Ase si nuk e dëmtoj Allah الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله Si lulja me ves, si fladin më nxes Si lulja me ves, si fladin më nxes Erdhe me bekim, ti o pejgamberim Erdhe me bekim O i dashurim Zgjidh zemrat na i gzove Bushe me se vda Kurban të bafsha Ja Resul Allah Zgjidh zemrat na i gzove Bushe me se vda Kurban të basha, ja Resul Allah. Si djeli kur dzem, si nata parem, si djeli kur dzem, si nata parem, na e sa Rahmet për gjithë njerëzin Na e sole këtë din Rahmet për gjithë njerëzin Gjithë zemrat na i gzoven Bushër me se vda Kurban të bafsha Ja Resul Allah Gjithë zemrat na i gzove Bushe me se vda Kurban të bafsha Ja Resul Allah Allahu të kanë grit Të dha gjdo virtyt Allahu të kanë grit Krenohem shdo dit, unë që jam umetit Krenohem shdo dit, unë që jam umetit Gjithë zemrat
të na i gëzove, bushe me se vëdal. Kurban të bafsha, ja Resul Allah. Gjithë zemrat na i gëzove, bushe me se vëdal. Ya Rasul Allah Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illa Allah Hu Allah الله أكبر ولله الحمد Të ndëruar vëllëzër, kështu arritëm deri te momenti për ta falur namazin e Fitr Bajramit. Tani neve do t'ju rikujtojmë se si do të falet namazi i Fitr Bajramit. Fillimisht të bojmë njët duke thanë vendosa në emrin e Allahut për ta falur namazin e Fitr Bajramit, u ktheva nga kibla, ju përcaktova këti imamit dhe marmi të kibirin filastar, duke kënduar subhaneken dhe ngritim duart tri herë me tri të kibire. Mandej kënohet surja Fatiha, shkojmë në ruku në sejdë dhe ngritemi në rakatin e dytë. Në rakatin e dytë, imami këndon surën Fatiha dhe një surë nga Kurani, marmi tri tekbire, shkojmë në ruku në sejdë, rrimë në tehjat dhe kështu përfundon namazi i Bajramit. Namazin e Bajramit do të udhëheq kërë imami i Republikës së Kosovës Vedat Efendi Sahiti dhe pas namazit të Fitr Bajramit do të kemë nderin për të dëgjuar e Bajramit dhe mesajin të cilin do të komunikoj miftiu i Republikës së Kosovës Naim Efendi Tërnava dhe krejt në fund po ashtu miftiu do të bëj doan në fond lusmit madhin Allah, na i ketë pranuar agjërimin ton, vepra tona, gjdo vepër që kemi bo në mujnë më bare këtë Ramazanit, gëzuar Fitr Bajramin për të gjithë. الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. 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 سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا وكبر الله تكبيرا. الله أكبر الله أكبر لا سبحانه وتعالى أما يقولون علوا كبيرا وكبر الله تكبيرا. الله أكبر الله أكبر لا الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وكبروا الله تكبيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه وصلى وقال صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانًا واحتسابًا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق رسول الله فيما قال. Të ndëruar e shumë të respektuar vëllëzër e motra. Sot është ditë feste, ditë gëzimi, ditë mëshire e shpërblimi nga se të gjitha adhurimet dhe lutjet të cilat i kemi kryer gjatë këtij muaji të bekuar Ramazan ishin rrugë drejt këtij gëzimi e vëllëzërimi. Andaj me të drejti gëzohemi kësaj dite kaq madhështore dhe kaq të gëzueshme nga se vjen pas një adhurimi e përkushtimi një mujor. Në shenjë të kësaj, Zoti Gjeleshanu thot, vetëm mirësi së Zotit dhe mëshire së tile të gëzohen, se është shumë e dobishme sa ajo që grumbullojnë ata. Le të gëzohemi edhe ne kësaj dite, duke uruar e vizituar njëri tjetrin për këtë fest, të lutemi për shëndet e mirëqenje, solidaritet e vëllazëri, humanitet e siguri, duke u lutur që Zoti të mos andaj asnjëherë nga mëshira e tij. Të nderuar vëllezër e motra, botërisht është i njohur qëndrimi human i Islamit rreth ruajtjes dhe shumimit të llojit njerëzor. Feja jonë islame vërteton se njeri është krijesa më e privilegjuar, e pajisur me veqorie cilësi të veçanta,
për dallim nga krijesat e tjera të cilat jetojnë mbi sipërfaqen e tokës. Zoti Gjellëshanu krijoi Ademin dhe Havan, baban dhe nënën e njerëzimit, prej tyre pastaj mundësoj shumimin e krijimin e familjeve, fiseve e popujve të ndryshem. Ai në shenjë rikujtimi për këtë mirësi e begati tha. Me të vërtet, ne kemi krijuar njeriu nga një farë përzier, zigota, për ta sprovuar dhe bëm atë që të dëgjoj e të shoh. Edhe Muhamedi alayhis salam, i dërguar i fundit i të madhit Zot, në porosit e tij ndër tjera thot: martohuni, shumojuni. Familja është element kyç dhe i parë ndërtues. Është bërthama baze formimit të një shoqërie. Është baza e forcës dhe kohezionit të një shoqërie. Mirëqenia e saj nënkupton mirëqenien e gjithë shoqërisë. Feja jonë islame i ka kushtuar vëmendje të madhe familjes, themeleve të formimit të saj në vazhdimësi, në mënyrë që ajo të mbetet e lartë e me harmoninë bizotruese të imbushur me dashuri prindërore e familjare. Familja kërkon lumturinë dhe stabilitetin. Ajo ndërton jetën e saj mbi themele të forta. Familja konsiderohet si një shtyllë themelore e strukturës shoqërore, për shkak të lidhjeve të saj shpirtërore, fetare, psikologjike, materiale e tjera. Ajo është një burim forcë për individin, veçanërisht nëse është një familje kohezive që siguron një atmosferë stabiliteti psikologjik dhe emocional. Familja është themeli i shoqërisë, është elementi themeltar në formimin e shoqërisë, e cila ndërtohet mbi bazën e marrëdhënies ndërmjet një mashkulli dhe një femre, përmes një akti ligjor të kurorëzimit mes tyre. Dhe si e tillë, kësaj familje dhe është besuar e drejta dhe përgjegjësia për të rritur fëmijë, për t'i drejtuar dhe edukuar ata drejt asaj që është në interesin e tyre më të mirë, dhe për t'i përgatitur ata sa më mirë që t'i marrin detyrat që u takojnë në të ardhmen. Brenda një shoqërie ku ata jetojnë, sigurimi i edukimit të duhur, kujdestaria dhe përkujdesja ndaj fëmijëve, bëhet duke i ofruar edukim dhe vlerat të çmuara familjare. Nga se kjo fazë është edhe gurë themeli nga i cili formohet personaliteti i fëmijës, andaj duhet pasur kujdes, sepse e kemi amanet nga Zoti i cili thot: o ju që keni besuar, uruani vetën dhe familjen tuaj nga zjarri, lëndjekse të cilit janë njerëzit dhe gurët. Si që përshjet familja në fenë dhe traditën tonë, është njësia bazë shoqërore mbi të cilën bazohet struktura e shoqërisë, dhe është elementi i parë ndërtues mbi të cilën ndërtohet edhe kombi dhe kalitet atë dhe dashuria. Me të drejtë, Feja Islame e ka vënë familjen në qendër të shqetësimeve të saj, pasi që e konsideron bazë për stabilitetin dhe mirëqenien e shoqërisë. Kushdo prej nesh që përcjell diskutimet, por edhe debatet e shumta që po zhvillohen kohëve të fundit në vendin tonë për aprovimin e disa ligjeve rreth familjes, sheh se këto përpjekje bien ndesh me identitetin, fenë dhe vlerat morale që posedon shoqëria jonë. Përpjekjet në këtë drejtim janë për shkatërimin e familjes, zhdukjen apo dobësimin e moralit të lartë që bartë ky popull, nga se synohet një shoqëri që jeton pa ndjenja të lidhjes emocionale me familjen, të afërmit, traditën, zakonet dhe fisin, dhe ndikimin që këto elemente kanë në ruajtjen e kohezionit social dhe përkushtimin moral brenda shoqërisë. Duhet ditur se është urdhër hyjnor i të madhit Zot që familja duhet të jetë e kompletuar. Ta di se kjo e ka babë e nënë, gjysh e gjyshe, vëlla e motër. Në Islam, familja konsiderohet si njësi bazë për rritjen e brezave të rinj. Ajo siguron një mjedis të sigurt e të qëndrueshëm. Sa më shumë që të jetë struktura e familjes shëndosh,
e mirë, e vetëdijshme dhe e përkushtuar, aq më shumë do të kemi një shoqëri homogjene, të integruar dhe solidare, një shoqëri që plotëson njëra tjetrën. Të nderuar e shumë të respektuar motra e vëllezër. Edhe në këtë ditë feste, e para këtij xhamati të mrekullueshëm, erë nga ky vend i bekuar, bëj thirrje për të gjithë që të kemi kujdes shumë të madh për të ardhmen e fëmijëve tanë, të familjes sonë. Simptomat e dobësimit të trungut familjar tashmë i kemi para vetes. Nëse para luftës rrallë herë kemi dëgjuar për vetvrasje, pas luftës pothuajse vetvrasja është bërë një dukuri shqetësuese. Kur shohim e dëgjojmë se një numër i konsiderueshëm i vëllezërve e motrave tona, si mjet zgjidhjeje të problemeve të natyrave të ndryshme, po e zgjedhin vrasjen apo vetvrasjen, të cilat sipas normave të Islamit janë rrepsisht të ndaluara. Problemet me të cilat ballafaqohemi gjatë jetës sonë në këtë botë janë të shumta e të shpeshta, si probleme psikologjike, depresioni i rënd, ngatresa të ndryshme, skizofrenia, gjendje ekonomike, përvoja të dhimbshme, bullizimi, papunësia, izolimi social, vetmia e tjerë. Me gjitha të përkundër këtyre sfidave të ngjashme, me të cilat mund të ballafaqohet individi, gjatë kësa jete duhet ditur se çdo problem, çdo sfidë ka shumë mënyra të zgjedhjes, para se njeriu ta marrë vendimin për të jashuar jetën vetës apo tjetrit. Zoti Gjeleshanuhu thot, dhe mos e vritni veten dhe njëri tjetrin, vërtet Zoti është i mëshirshëm me ju. Islami kujdeset dhe ndërën jetën, ndalën njeriu për çdo të keqe që mund t'ja bëj vetës, apo të dëmtoj atë, apo t'i bëj keq tjetrit. Ndërmkatet më të mëdha e më të shëmtuara në Islam, konsiderohet vrasja e tjetrit dhe vetvrasja, pa marë parasysh mënyrën apo shkakun. Vrasja e dikujt apo vetvrasja e qëllimt në fenë islame konsiderohet mëkat i madh, nga se e drejta për dhënjen apo marrjen e jetës nuk mund të cenohet nga askush, është e drejtë absolute që i takon vetëm Zotit Gjeleshanuhu. Zoti Gjeleshanuhu thot, kush vret dikë që s'ka vrarë njeri ose që nuk ka bërë çrregullime në tokë, është sikur ta ketë vrarë të gjithë njerëzit. Dhe nëse dikush shpëton një jetë, është sikur të ketë shpëtuar jetën e tërë njerëzve. Vërtet, ne si bashkësi islame jemi të shqetësuar me numrin e madh të vetvrasjeve e vrasjeve, që sipas të dhënave të policisë së Kosovës, ky tashmë fenomen është në rritje. Nga viti 2002 deri më 2023, do me thënë për 21 vjetë, fatkeqësisht, kemi 1230 vetvrasje në Kosovë, 1051 vllavrasje, 2933 raste humbje jete në komunikacion. Vërtet shifra rëqethse. Andaj kërkohet nga ne, si shoqëri, të mobilizohemi duke përfshirë të gjithë mekanizmat për të marrë masat e duhura në parandalimin e këtyre dukurive, nga se nëse qëndrojmë pasiv, atëherë vetvrasjet, por edhe vrasjet mes vete të të jenë fatale për ardhmërin tonë. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من ذل وكبره تكبيرا الله أكبر الله أكبر لا الله أكبر ولي
قال تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا Vëllëzër e motra, kanë kaluar 13 vjet nga regjistrimi fundit i popullatës në vendin ton. Ky proces i regjistrimit këtë vit ka nisur me datën 5 prill dhe zgjat deri me 17 maj. Andaj ftojmë të gjithë qytetarët që të japin kontributin e tyre, të mos hezitojnë që të regjistrohen dhe të japin të dhëna bazuar në formularët që përfshijnë regjistrimin e popullatës dhe ekonomive familjare. Të përgatitur nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, kjo është një shërbim qytetar që duhet t'i bëhet vendit. Elajna ahsan al-kelam ve ebleg an-nizam, kelamullahi al-melik al-aziz al-alam, kama qala Allahu tebaraka ve teala fil Kur'an, fe idha quriya al-Kur'an fastami'u lahu wa ansituhu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله أكبر الله أكبر لا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم O Zot i madhërishëm pranoj agjërimin dhe përkushtimin ton adhurimet tona që i kemi bërë gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit O Zot na i bashko zemrat tona na lehtëso çdo vështirësi na i mbush zemrat me dashuri gëzim e kënaqësi. O Zot, në këtë ditë të bekuar të festës së Fitr Bajramit, kur besimtarët në shenjë besimi, respekti e përulje ndaj madhrisate janë mbledhur në për të gjitha xhamitë e globit me lutjet e tyre drejtuar madhrisate për shëndet e paqe. Të lutem Zot që të pranosh lutjet e tyre. Nga sa vetëm ti je që e ke këtë mundësi, ti je i dhëmshëm dhe i mëshirshëm, zotërues i madhështit nderit, krijues i qejve dhe tokës, dhe vetëm ty të takon sundimi. O Zot, kjo është një ditë që ti e ke madhëruar vlerën dhe mirësinë e saj, dhe ke bërë festë për besimtarët, ndaj të lutemi që për çdo mëkat e gabim të qëllimt, apo të pa qëllim të na falësh dhe të na begatosh nga mirësitë e tua të pa kufishme. O Zot, mbroje vendin dhe popullin tim nga çdo e keqe, bëje vendin ton të sigurt dhe të qetë, ruaje sigurinë dhe stabilitetin e ti. O Zot, ushtarët tanë të rima, bëj kështjel të fort kundër kujdo që dëshiron të keqen për vendin tonë. O Zot i madhërisëm, ndihmoju dhe falju shëndet ushtarëve dhe policëve tan. Forcoj këmbët e tyre, lidh zemrat e tyre me dashuri e respekt edhe më të madh për vatanin. Ruaj ata me mbrojtjen tënde, derdhe dhe mëshirën dhe bekimin mbi ushtrinë dhe policinë ton. O Zot këtij populli i dashur, jepi shëndet, lumturi e mirësi. O Zot i madhërisëm, nderoje vendin tonë dhe bëje destinacion të mirësis, dijes dhe kulturës, bëje model sigurie, paqeje dhe prosperiteti. O Zot, të lutemi të ruash vendin tonë nga fatkeqësi të ndryshme, falë paqë mbi vendin tonë, ruaje popullin tonë,
tokën ton, fen ton, nga çdo zullumçar, agresor e i pabes. Ruaj rinin ton, ruaj sigurin e vatanit ton. Edhe njëherë, vëllezër e motra, urime na qoftë festa e Fitr Bajramit. Wassalamu alaikum. Në këto qaste të bajramit, busje shtyra e muslimanit, sot ka gzim bota islame, knojmë kur Oh.